Shikues të nderuar, përshëndetje. Në studio sonte kam të ftuar kryetarin e lëvizjes vetvendosje, Visar Ymerin. Visar, mirëmbrëma dhe mirë se erdhët në studiot e RTK. Mirësuqi, faleminderit. Sigurisht ajo që ju intereson gjithve është çfarë ndodhi me bisedimet që patët ditën e fundit me lidhjen demokratike të Kosovës. Nuk u arrit marrëveshje për të cilën pra pritshin të gjithë. Po në fakt kanë pasur një mori kërkesash edhe përmes publikut edhe përmes kanaleve private nga Lira Demokratike e Kosovës që ta shqyrtojmë një mundësi bashkëpunimi. Dhe ne pas këtyre kërkesave i kemi takuar dhe u kemi thënë që janë vetëm dy mundësi bashkëpunimi. Pra pas përfundimit të afateve për koalicione, ka qenë o mundësia që të shkojmë ne në listën e tyre, o të vinë ata në listën tonë. Natyrisht që ne në listën e tyre nuk mund të shkojmë për shkak se ajo listë është listë në nësikën e një qeverie të posarzuar, dhe natyrisht që kemi pasur vërejtje tona të qëndrueshme, për të cilat të dëshmu që kemi pasur drejt, për qeverisjen e kaluar, veçanërisht ka shi marveshës demarkacione dhe zajednicës, dy ato që në shumë nga qeverisja e kaluar, dhe cilat të dëshmuan tjenë edhe gabim edhe shumë të dëmshme për Republikën e Kosovës, po ashtu kemi pasur një qeverisje gati 3-vjeqare, cila gjatë së cilës dikon bi 100.000 qytetarët e Kosovës janë detyruar të alëshojnë venin tiki nga këtu, pra sikur në kohën e okupimit, dhe ka qenë një qeverisje që asë nuk asë sjellë kur farë zhvillimi ekonomik, asë krijimi vendet punës, dhe në anën tjetër asë luftim të krimit dhe korupcionit institucional. Dhe në të drejtim kanë qenë këto arsye që bashkëpunimi vetëm i cili do të garantonë të një ndryshim për të mirë pozitiv për Republikën e Kosovës, do të kishte me qenë që ata të vinë në listën tonë. Pra, lëvizja vetëvendosje është dëshmuar tashmë që është infrastrukturë ndryshimit, e cila është e gatshme të bashkëpunojë me gjithë ata të cilët e duan edhe drejtën edhe të vërtetën për Republikën e Kosovës dhe që angazhohen me sinqeritet për këtë çështje. Ne kemi pasur zemërgjërsi të jashtëzakonshme, do të kisha më thënë në etapat ndryshme të bashkëpunimit. Ju kujtohet koha e Vlanit, ne kemi qenë jashtëzakonisht zemërgjër. Përkundër që ishin nda postet nga tri parti tjera, ne kemi nënshkruar marrëveshje me ta që ka qenë marrëveshje parimore për ato pika politike dhe ekonomike. Do të flasim edhe për atë, po deshta tek to po. Ta përfundoj se kjo lidhet me këtë. Dhe pastaj kjo zemërgjësi e jona nuk e solli me gjithatë materializimin e kësaj marrëveshje. Në fund dhe të kja iku për shkak posteve, shkojt e PDF-ja. Pasta e patën bashkëpunimin me Aliancën dhe Nismën në kohën e vanit, ku ne pashtu ishim zemërgjër, protestuam bashk, i ndalëm dy marveshje bashk, ishim të interesuar që ta intensifikojnë bashkëpunimin, por ata ikën dhe shkuan të PDF-ja për poste. Dhe në këtë drejtim, bashkëpunimi po pamundsohet për shkak të një kryenetësie, themashtu, dhe insistimi të partnerve të mundshëm, të cilët për poste po e braktisin edhe parimin, edhe të drejten, edhe domosdonë ndryshimit që i nevojitër Kosovës. Në tërkohë që lëvizja vetëvendosje mbetet infrastruktura për ndryshim, dhe lëvizja vetëvendosje do të garojnë këto zgjedhje e vetme, mirë po do të garojnë së bashku me entuziasmin për krahin dhe rritjen e qytetarve, numrit të qytetarve, të cilët po e shohin si domosdoshëm këtë ndryshim dhe po e shohin të domosdoshëm luftimin e këtyre koalicioneve të natës, që u arritën në mesnatë, koalicioneve të panikut, koalicioneve të frikës, të cilat u bëm bashk, jo për të mirën e Kosovës, po u bëm bashk për të mirën e tyre personale. Po, tek kushtet që ju kishit, por sigurisht edhe lidhja demokratike e Kosovës, ka pas kushte, ka pas prafrim, a ka pas pranim të kushteve të atyre që përmendën që ata të vinë në listën tuaj dhe ajo që u folën media se kanë qenë edhe, kusht ka qenë edhe, që mos me qenë një pjesë e deputetve cilët kanë qenë në legislaturën e fundit, edhe në postë të qeveritare. Nuk është diskutuar asgjë për të qështje, sepse nuk ka pasë fare interesim të diskutuar bashkëpunimin. Takime që kemi pasë për fasus të Lidhës Demokratikët Kosovës kanë qenë të interesuar që ta marrin miratimin tonë që të i mos i sulmojmë në fushat. Pra ata aty kishin ardhur jo për të shpëtuar Kosovën, nuk kishin hall të alargojnë kadre veselin, për kishin hall të shpëtojnë vetë. Dhe natyrisht që kjo ka qenë fundi i ati takimi dhe i cili nuk rezultoj me asgjë.
Do më nuk është biseduar as pozita se kush do tjetë kandidat për kryeministër? Nuk ka pasur fare interesim të diskutuat kjo që nga anë atyre, unë për tema ta ishë në arën në takim, vetëm e vetëm që ta marrin një pajtim të unin që të mos i sulmojmë gjatë fushatës, pra që duanin të arunin vetëm gjatë kësaj fushate, e jo të angazhohemi, të ndryshojmë dhe të ambrojmë Kosovën. A ka pasën pas prarëzimit rënjës qeverisë, a keni pas takime me lidert e partive tjera që ishën edhe me në opozit, edhe me Zotin Haradinaj, por edhe me Zotin Limaj, që të formoni përsëri një blok që dhe të shkoni në zgjedhje bashkaresht? Po, një takim që ka qenë gjatë kësoj periude ishte të shtunën e kaluar, kur ambasadori William Walker naftoi gjithë neve, pra përfaqësues të katër subjekteve politike, Lëvizjen Vendosje, Aleancën për Armërinë e Kosovës, Aleancën Kosova e Re, si dhe Nismën për Kosovën, dhe në atë takim kemi biseduar për zhvillimet politike, dhe po nuk ka pasur ndonjë gatishmëri për bashkëpunim paraelektoral, kryesisht, po them kështu, nga Aleanca për Armërinë e Kosovës, të cilë kanë qenë kategorikë se ata do të dalin në zgjedhje si koalicion në mes të Aleancës dhe Nismës. Dhe tash këto vijat kuqe që u ndërtuan deri në orët e fundit të koalicioneve u shkelin nga po këto parti, ku tash Aleanca e Nismës praktikisht u shkrinë në PDK. Dhe në anën tjetër, Aleanca për Kosovë e Reshkoj dhe u shkrinë në listën e LDK-s. Dhe në këtë drejtim konsideroj që kjo është një situatë jashtëzakonisht e rëndësishme për Republikën e Kosovës, sepse njërën anë është shpërfaqur se cilat janë interesat e partive politike që i bën këtë koalicionin nga paniku, dhe në anën tjetër pashtu është shpërfaqur cila është frika e këtyre partive politike. Pra këta e treguan që i friksohen të balafaqohen me popullin e Kosovës të vetëm dhe u grupuan kundër këtij populli. Në anën tjetër është Lëvizja Vetëvendosje, e cila bashkë me qytetarët e Republikës së Kosovës në këto zgjedhje, të cilat ne i konsiderojmë si më të rëndësishmet në Republikën e Kosovës ose në që prej shpallet së pavarësisë, e cila do t'ja kthej edhe shpresën, po edhe mundësinë qytetarëve të Republikës që ta ndërtojnë një Republikë, e cila do t'jetë edhe e tyre dhe për ta. Po, a do t'ishit gatshëm në atë takim ku thatë që keni pasur edhe me ndërmjetësimin e Zotit Walker, pra, që të arrini marveshje edhe të vazhdonit ashtu si që ishte edhe vlan për para dhe van në atë ko? Shihe, është dëshmuar tashmë në këtë periull të zhvillimeve politike, dhe nuk po flasë vetëm për këtë fundit, po në vitin 2014, edhe më herët që prej vitin 2010, që Lëvizja Vetëvendosje është e vërteta në politikë. Edhe ato që e kemi thënë për sa i përket zhvillimeve politike, gjitha janë dëshmuar se kanë qenë ashtu dhe kanë dalë ashtu. Edhe ato që e kemi thënë për sa i përket zhvillimeve ekonomike, ose mungesës së zhvillimeve ekonomike, përgjigjet më të rëndësishme, më të mira dhe më të dobishme janë te programi Alternativa Qeverisë e Lëvizjes Vetëvendosje. Dhe në këtë drejtim, ne jemi edhe vërteta dhe drejta për Republikën e Kosovës. Dhe duke qenë të tillë, jemi të gatshëm të bashkëpunojmë me gjithë ata që duan të afrohen të ketë vërtetë dhe të ketë drejtë. Mirë po, e kemi në anën tjetër ikjet e her pas hershme, që janë shumë të shpeshta, të partive politike, ose më mirë thënë të krerve të partive politike, nga kjo e vërtet, në anën tjetër të ajo që e ka degraduar si politik edhe si qeverisje Republikën e Kosovës. Pra, ishim bashkë në protest me Aleancën dhe Nismën, dhe pas ta i kënë shkun të PDK-ja kundër së cilës protestëshim, ose më mirë thënë kundër politikave të së cilës protestëshim. Të njëjtën gjë e bërë LDK-ja gjatë kohës Vlanit, pra këtu po dëshmohet një gjë që për mendimin tim është jashtëzakonisht e rëndësishme në politikë, po dëshmohet që ka mungesë absolute sinqeritetit në anën tjetër, të gjitha bashkë, dhe ka një sinqeritet edhe përkushtim të jashtëzakonshëm të Lëvizjes Vetëvendosje, e cila ka përveç se përkushtimin, ka edhe guximin, edhe dijen, edhe përgatitjen, edhe etikën për të ndryshuar Kosovën. Si e shihni veten si vetëvendosje, kur në një anë kemi pra dy koalicione, një koalicion i PDK-s me AK-n dhe Nismën, dhe anën tjetër të LDK-s me AK-rën. Si e shihni këtë proces, si e shihni veten në këtë mes, kur kemi dy koalicione dhe jeni vetë? Mendoj që Lëvizja Vetëvendosje është e vetmja që nuk është vetë. Pse nuk jemi vetë? Si koalicion, sepse ne nuk jemi vetë, sepse jemi bashkë me qytetarët e Republikës. Dhe ata janë bashkë me qytetarët. As nuk kemi hallin, as nuk kemi frikën nga këto zgjedhje, e as nuk e kemi panikun nga këto zgjedhje.
ndërkohë që këta po të kishtin qenë të sigurt me vetën dhe me, si të them kështu, të sigurt dhe faqebar dhe krye lartë para qytetarit, nuk do të panikonin mënyrën si panikuan. Në të martën, kur ishte data e dorëzimit në KQZ të koalicioneve të mundshme. Por këta e treguan që në fakt janë duke u friksuar, në këta të zhjede, dhe rrjedhimisht bën koalicione kundër cilave kishin folur, si të them, dy orë më parë. Dhe kjo, për mendimin tim, e dëshmon më së miri se si po qeverisë të Kosova deri tash. Kosova deri tash është qeverisë nga një politikë e cila edhe ka mbjellë frikë të qytetarët, po në anën tjetër edhe ka qenë e friksuar në vete. Dhe mendoj që kjo do të përfundojë. Por nuk ka frikë në politikën e Kosovës, nuk duhet të ketë vend frika. Këtu duhet kemi edhe shpresë, edhe angazhim për ta ndryshuar Kosovën dhe për ta kthyer atë në një shtet në të cilin kanë dëshirë të jetojnë qytetarët, e jo nga kjo katrahur ku e kanë vendosur ta, prej së cilës po duan të ikin qytetarët. Po, si e keni parë, sigurisht se para se të takoheni me zyrtarët e Lidhjes Demokratike të Kosovës, si e keni parë një koalicion me Lidhjen Demokratike të Kosovës, kur vazhdimisht, që po e thoni edhe sot, po edhe në të kaluarën, pra keni pas kritika mjaftë mëdha dhe tash pra kundrejt Lidhjes Demokratike të Kosovës? Po, unë e thash, ne u kemi thënë atyre që të vinë në listën tonë. Pse kjo? Sepse duhet të mirë kuptoni, mendojone, dhe kuptoni një munges këgjatë malë dhe besimi që e kemi të këta përshkak të sjedhjeve të tyre në të kaluar. Për shembull, ka shi marveshje zbjanë. Aja marveshje ka qenë në shkruar nga 4 kryetarë të atëhershëm partije. Mu para te po them, po. Dhe kjo marveshje ka qenë marveshje sovranizuese e politikës, sepse është në shkruar nga 4 subjekte politike për ta krijuar shumicën në kuvend, për mes cilës jemi zotuar që do të ndryshonim Republikën e Kosovës në ato pika për cilat ishim marrur vesh. Dhe kjo marrëveshje u tradhtua atëherë nga LDK-ja. Prandaj, ky mosbesim i vetëvendosjes, kashi sinqeritetit tyre, është edhe i domosdoshëm, po në anën tjetër edhe i kuptueshëm. Mirë, po ju pastaj prap takua, i takua, i ofrua ta përvendi për me arritë marrëveshje. Prandaj, u kemi thënë që nëse e keni hall dhe doni të ndryshoni Kosovën, doni të largoni klanin pronto nga politika në Kosovë, gjë që thosh në 2014, po pastaj u bëm bashkë me klanin pronto dhe qeverisëm bashkë deri në maj të këti viti. Nëse vërtet, kjo është vullneti dhe dëshira, atër hajnë në listën e vetëvendosjes dhe për e bëjmë të ndryshim. Mirë po ata, thanë jo. Pra ata nuk deshën, sepse nuk e kishin halë, po themel njëherë, ta largojnë kadri veseni dhe klanin prëndën nga pushteti. Lëvizja dhe vendosje, vazhdimisht është angazhuar që këtë lidhje mes politikës, krimit, ta largojnë njëherë për gjithmonë nga skena institucionale në Republikën e Kosovës. Po, në këtë drejtim, konsideroj që tashmë po qartësohet që vetëm lëvizja dhe vendosje e ka edhe sinqerisht edhe e nuk lëshon pen në këtë drejtim. Takime patët edhe me AKR-ën, për qëfar nuk u marrët vesh për të bë një koalicion para zëvë? Në aliancën për Kosovën e Re, kemi pasur disa takime, në fillim kemi diskutuar pikat programore, kemi pasur një parafrim të pikave programore të vazhdushëm, saherë që jemi takuar, edhe është rritë besimi, edhe është janë përmirësu për shtypjet për njëri tjetrin, dhe në të drejtim jemi marrë vesh për shumë gjera. Mirë, po pastaj në moment fundit ata vendosën që të shkonë me LDK-n, dhe asë një herë nuk nga i treguan arsye të vërteta pse nuk e lëdhë me ne. Të më kemi qenë gati për ta rritë? Për sa kohë që kemi qenë në diskutim me ta, vazhdimisht ka shku për afrimi, ka shkuar duke u rritur e jo duke u zvogluar. Dhe në një moment caktuar, vendosën të shkojnë me Lidhjen Demokratike të Kosovës dhe asë nuk denjuan që të nga tregojnë sepse morën këtë vendim ose ku ishën mos pajtimet me ne edhe pse nuk erdhën në koalicion në marveshje bashkëpunimi me Lëvizjen Vendosje. Ne kemi menduar që një marveshje tilë edhe është e mundshme edhe është e dëbishme për Republikën e Kosovës, sepse do të krijon të një momentum të rinë politikë në të cilin do të kishte mundësi që një piesë e themashtu strukturës më progresive të Aliancës Kosova e Re, të i bëhet bashkë listës së vetëvendosës dhe kështu ta avansonin, them kështu, politikë bërë një Republikën e Kosovës. Mirë, po kjo nuk ishte e mundur në moment të fundit, sepse, po them, prapë ndodhi diçka që i shtyri Aliancën për Kosovën e Re që të shkojnë atje, gjë për cilën ne nuk e dim.
domethënë cila është arsyeja kryesore. Edhe këtë drejtim konsideroj që tash jemi në një moment jashtëzakonisht edhe interesant edhe të rëndësishëm për Republikën e Kosovës. Ne këto zgjedhje nuk i shohim vetëm si zgjedhje, i shohim si një lloj referendumi, që është referendum edhe kundër krimit, korrupsionit, të qeverisës në njërën anë, dhe këtu i kemi dy tabore të cilat kanë qenë përfshira në këtë qeverisje, dhe të cilat edhe pas kësaj qeverisje nuk ndryshuan mendje, pra vazhdojmë të njëjtën, dhe kemi një lëvizje vetëvendosje në anën tjetër, e cila edhe ka dëshmuar se ditë qeverisë mirë, edhe ka dëshmuar që nuk dorëzohet karshi krimit e korrupsionit, dhe ka dëshmuar që në angazhimin e vetë politik nuk e ka as për vete, as për emrat e përveshjen brenda, por e ka për Republikën e Kosovës dhe të mirën e përgjithshme. Visar, edhe një gjë që sigurisht ju intereson qytetarëve, sepse është ka çarkulluar mjaft në media, pra ka pasur se thuaj se jeni marrur vesh me lidhjen demokratike të Kosovës, që kryeministri, pra kandidati për kryeministër të jetë nga lëvizja vetëvendosje, mirë po ju pastaj keni kërkuar edhe një numër të ministrive, pra si ka qenë Ministria e Drejtësisë, Ministria e Punëve të Brendshme, pastaj mi udhëheq bisedimet me Serbinë. Sa janë vërteta këto? Asë që janë diskutuar asë njëherë me lidhën demokratike këto, po theme kemi pasur vetëm një takim të mërkurën, dhe në atë takim është diskutuar ose interesimi lidhës demokratike Kosovës ka qenë që, pra po theme, të arim një të quaj kështu pak të mësullë me gjithë fushatës, asë gjithë tjetër. Dhe në këtë drejtim të gjitha ato që janë raportuar, që janë diskutuar, që janë kërkuar nga ne, që i kanë ofruar ato, janë vetëm raportime mediatike ose thëna nga njerëz individ caktuar brenda LDK-s, të cilët e kanë shprehur mbas edhe mendimin e tyre personal se çfarë do të ndodhë, por se do të qoftë asnjëra prej këtyre as nuk kanë qenë diskutim zyrtar, dhe mendoj që tërë kjo që po ndodhë, që po vazhdon të ndodhë tash, është më shumë një luftë quaj ashtu speciale, cila po bëhet përmes medjave të caktuara, për të krijuar më shumë huti sa për të qartësuar ndonjë gjë. I kisha lutur të gjithë qytetarët e Republikës së Kosovës, të gjithë ata që e shikojnë këtë emision, që të mos besojnë asnjë aludimi, qoftë ai nga burimet brendshme, siç thua shpesh herë vetëvendosjes, qoftë nga burimet brendshme të anës tjetër, por që ta përqendrojnë vëmendjen të ato që lëvizja vetëvendosjes zyrtarisht i thot. Lëvizja vetëvendosjes është dëshmuar që asnjëherë nuk e tregon të pavërtetën, dhe nuk thot të pavërteta as për vetën, as për zhvillimet politike. Dhe në këtë drejtim është jashtëzakonisht e rëndësishme që në këtë fushatë në mënyrë që ta kenë mundësinë që të informohen drejt për lëvizjen e vendosjes, qëndrimet tona, ato çfarë ne themi dhe e bëjmë, ta bëjmë përmes kanaleve zyrtare të lëvizjes së vendosjes dhe përmes komunikimit zyrtar të lëvizjes së vendosjes, e jo përmes aludimeve dhe shpifjeve që vijnë nga anash e që i adresohen herë një burimi të brendshëm aty pa emën, herë një burimi anonim, e herë ndonjë informate thashëtheme që janë më shumë thashëtheme kafenesh se sa që janë raportim i drejtë dhe i panshëm mediatik. Po, edhe ju e thatë pra edhe gjatë kësa interviste se ajo edhe qytetarë dhu marrë vesh se PDK-ja me AK-ën dhe me nismen u marrën vesh shumë vonë, pra pak minuta para se ajo që ne u informuam pak minuta para se të kaloj afati. A besani që afrimi i LDK-s ndodhi për shkak të koalicionit që ndodhi mes PDK-s, AK-s dhe nismës dhe pastaj u takuat me ta, apo qëfar është vështimi juaj për këtë? Shë, unë mendoj që pavarësisht që ka ndodhur atje, se nuk e di qëfar dinamika dhe qëfar zhvillime ka në atë tabër për atë lidhjes demokratike të Kosovës me tjerë, mendoj që kjo tash nuk është rëndësishme më. Unë spjegova se si kanë rrjedhur gjërat, qëka është e vërtet dhe qëka është e pavërtet, shumë a shumë ka të pavërtet asë të vërteta, unë vërtetën e dhash, edhe për takimin, edhe për atë që kemi diskutuar, dhe mendoj që për neve kjo temë është mbyllur tashmë, jemi në kohë para zgjedhjesh, dhe mendoj që më e rëndësishme është që diskutojmë për atë se si e sheh lëvizja vetëvendosje ndryshimin, se cilat janë ato edhe për këto. Lëvizja vetëvendosje është interesuar që t'i ofrojë qytetarëve të Republikës. Kam edhe dy pyetje, pastaj vazhdojmë disa radhë se përmbajtja edhe tek takimet me shtetarë. Po, situaja është shumë më rëndësishme të dëgjojmë se sa çfarë po ndodh me LDK-n, sepse për LDK-n do të flasim, në LDK-n të flisni me ta. Sigurisht do të flasim se kemi kohë edhe për ato. Kam edhe dy tre pyetje tek këto çështje. Dakor, vetëm se ka rëndësi edhe çfarë pyetje, se kush e ka shtyr këtë bëhet në koalicion, nuk e di. A e ka shtyr alianca dhe nisma me PDK-n që ta ndryshojë dinamikën të LDK-ja? Unë nuk e di se si ka menduar LDK-ja dhe qëfar ka bërta. Po, jeni takuar, jeni biseduar me ta, dhe sigurisht që... Po, të themë se kemi biseduar këtë gjë fare.
Pra arsyeja pse LDK-ja... Po, po e thajet, përgjigjen të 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 ka bërë koalicion me AKR-ën, dhe arsyeja pse AKR-ja dhe Nisma ka bërë koalicion me PDK-ën, unë nuk i di. Unë e vetëm e di të vërtetën për këto koalicione. Dhe vërteta për këto koalicione është që, spari, jam bërë nga paniku, e dyta, jam bërë për poste dhe për emrat përveshëm, dhe e treta, jam bërë në dëm të Kosovës. Ditën kur urzu qeveria, a keni besuar në një koalicion më të madhë opozitar, pra një listë përbashkët të partive opozitare? Nuk është se kemi pasur këtë diskutim atëherë, ky largimi qeverisë, rrëzimi qeverisë, ka qenë një lajm shumë i mirë, sepse kjo qeveri ka qenë shumë e dëmshme për Republikën e Kosovës. Pra mënyra e vetme që kjo qeveri të ndalej nga kërcënimi i vazhdueshëm që ja bënte edhe suverenitetit, edhe territorit, edhe resurseve publike, edhe pasurisë publike, edhe kesmenazhimit paras publike, ishte rrëzimi i saj. Dhe në fundu realizua kjo. Mendoj që ky rrëzimi qeverisë është një moment jashtëzakonisht i rëndësishëm për politikë bërë në Kosovë, sepse është rrëzimi qeverisë i cili nuk është konjunktural. Edhe pse në fund formën e mori si konjunkturale me votim të mocionit në kuvend, duhet ta kemi parasysh që kjo qeveri ka rënë nga rezistenca, organizimi dhe protesta e qytetarëve të Republikës, të cilët dolën në protestat më masive të pasluftës dhe të cilat ja shkundën themelin kësaj qeverie. Dhe janë qytetarët e Republikës ata që erëzuan këtë qeveri, dhe sigurisht do të jenë qytetarët e Republikës ata që në 11 qershor do t'i ndëshkojnë këto parti që kesh qeverisë. Si po ishini këto ditë të hala, ende nuk jemi në fushat, po si po ishini këto ditë të takime me qytetarët, edhe të juaj apo edhe të partive tjera që po vazhdojnë pra të jenë për qytetet ndryshme të Kosovës? Po shihet një zhvillim jashtëzakonisht i rëndësishëm, mendoj unë, për politikën në Kosovë. Shihet një rritje e pakënaqësisë me mënyrën si është qeverisë Republika e Kosovës deri tash, dhe shihet një entuziazëm dhe vullnet i qytetarëve për të angazhuar sa më masivisht në politikisht. Njëra prej mundësive të angazhimit politik të qytetarëve janë edhe procesi zgjedhor dhe dita e zgjedhjeve, dhe mendoj që këtë rallë zgjedhjet do të prodhojnë rezultate jashtëzakonisht pozitive për Republikën e Kosovës, dhe në njërën anë do të përdoret, të them kështu, sharmi më i mirë i demokracisë, e që është ku populli sovrani vendos që të ndëshkoj ato parti, ata njerëz dhe ato, them kështu, programe qeverise dhe politike të cilat ja kanë sjellë këtë mirim dhe këtë degradim. Mendoj që qytetarët e Republikës Kosovës janë lodhur nga jo vetëm varfëria, po mirimi. Këtë e vrenë çdo kush ku shkon nëpër Kosovë, gjithandaj nëpër lagjet e qyteteve, nëpër fshatra, shëh njerëz të cilët tashmë kanë filluar që ta mendojnë Republikën e Kosovës si një pamundësi të përhershme, dhe mendoj që është e domosdoshme që të intervenohet politikisht kundër këtij mirimi, i cili në njërin anë do ta garantonte një rritje të barazisë shoqërore dhe në anën tjetër do ta garantonte një rritje të emancipimit shoqëror. Dhe në këtë drejtim mendoj që lëvizja e vendosjes është e vetmja e cila edhe flet për këtë gjë, edhe ka menduar për këtë gjë, edhe e sheh si problem, edhe e ka edhe alternativën, edhe mundësinë, edhe vullnetin për të ndryshuar këtë gjë. Pra, pabarazia, karshi të mirave ekonomike, e cila është në rritje në Kosovë dhe e cila po shkakton mirim për shumicën, e po shkakton luks për një pakicë, duhet përfundoj një herë për gjithmonë. Si të ta zgjedhni Visarën? Po kjo zgjidhet përmes politikave institucionale, të cilat synojnë uljen e shkallës së pabarazisë. Me të cilat edhe luftohet batëria. Po këto fjalë po do ta ulim pas apo si, për shembull, nëse kemi konkretisht çfarë, nëse cilat janë, edhe kisha edhe këtë pyetje, cilat janë ato tre gjërat që besoni që presin Kosovën pas përfundimit zgjedhjeve, pra pas formimit të shef, problemi më i madh që ka Kosova sot është zhvillimi ekonomik. Si dhe sektorët që janë të ndërlidhura me të, që ndikohen prej tij, por që kanë bënë me miqenin e qytetarëve. Shëndetësia, arsimi. Dhe në këtë drejtim duhet domosdoshmërisht që të intervenojnë përmes politikave institucionale, përmes mobilizimit të kapaciteteve tona publike, qofshin ato financiare, kadrovike, resurset natyrore, minerale që i kemi, që t'i vëmë këto në funksion të zhvillimit ekonomik, duke u siguruar që zhvillimi ekonomik nuk është qëllim në vete, po është me gjithatë mjetë për mirëqenjen e qytetarëve. Edhe në këtë drejtim, lëvizja e vendosjes, përmes ekspertëve të vet, kalkulimeve që i ka bërë, e ka vërejtur që me paraun publike
diku për 4 vite mandat, afër 400 milion, mund të vihen në dispozicion, dhe duhet të vihen në dispozicion për të ndihmuar ndërmarrjet e vogla dhe të mesme. Pra ndërmarrjet e vogla që të bëhen të mesme, ndërmarrjet e mesme që të bëhen më të vogla. Dhe kjo ndihmë është një prej kushteve themelore të rritjes edhe industrializimit të vendit dhe krijimit të ndërmarrjeve që krijojnë vende pune. Përmes vendeve pune, përmes punës së kualifikuar dhe mbrojtjes së të drejtave të punëtorëve, natyrisht që shpërndarja e pasurisë bëhet më e barabartë, sepse vendet e punës, e veçanërisht punës së kualifikuar, kërkojnë edhe pagesa më të larta, edhe kushte më të mira të punës. Dhe kështu automatikisht ky hendep mes varfërve dhe të pasurve, e të varfërit janë zakonisht dhe pa punë, shkon duke u zvogëluar. Pra këto 400 milion, të cilat do të organizoheshin përmes një trashëgimi fondi sovran, do të ishin në dispozicion për të gjitha ata ndërmarrës në Republikën e Kosovës, të cilët edhe kanë dije, edhe vullnet, po nuk kanë qasje në financa. Sepse po të shkosh të marrësh kredi në banka, kamata është shumë e lartë që nuk është e lëvërdeshme për çfarëdo investimi. Pra neve na duhen fonde të cilat është të vihen në dispozicion të gjitha këtyre ndërmarrësve, të cilët duan të investojnë në Republikën e Kosovës, në ekonominë e Kosovës për ta zhvilluar atë dhe për të krijuar vende pune. Në këtë fond do të mund të merrnin pjesë edhe mërgata, e cila është po ashtu e interesuar që të ndihmojë Kosovës, ekonomisë Kosovës, dhe në këtë pjesëmarrje ata nuk do të obligoheshin domosdoshmërisht të investojnë drejt për së drejti, por do ta kishin mundësinë që të investojnë në Republikën e Kosovës në mënyrë indirekte përmes të fondit të garantuar nga institucionet publike. Po, si ta zgjidhni çështjen e demarkacionit me Malin e Zi, asociacionin dhe themelimin e ushtrisë Kosovës? Për sa i përket demarkacionit, kjo marrëveshje është edhe dëmshme dhe është negociuar keq. Pra komisioni jonë shtetëror ka bën një negocim jashtëzakonisht të dëmshëm të marrëveshjes, sepse nuk i ka marrë për bazë shumë prej dëshmive, fakteve, hartave, të cilat janë në dispozicion dhe të cilat ekspertët që janë marrë me këtë fushë i kanë paraqitur edhe në publik, edhe në debate të ndryshme. Do ta kthheni prej fillimit edhe një herë çështja apo se? Dhe të cilat do të garantonin një marrëveshje të drejtë që do të tracionte as Republikën e Kosovës si territor, e as Malin e Zi si territor. Në këtë drejtim kjo është edhe e bëshme edhe e domosdoshme. Pra, kjo marrëveshje duhet që bashkë me Malin e Zi natyrisht të rinegociohet në mënyrë që në këto fakte të reja të gjetura, ose të vëna në pa, sepse ato kanë qenë aty, po tash janë vënë pa nga ekspertët, që të përmirësohet ajo marrëveshje, ai kontestim, ose ato pjesë të kontestuara të kufirit mes Republikës Kosovës dhe Malit Zi. Natyrisht që kjo kufi, i cili është kufi ndërkombëtar, pra është mes dy shteteve sovrane, duhet të shënjohet, dhe natyrisht që kjo bëhet përmes një marrëveshje të përbashkët, mirë po jo të shënjohet në dëm të Kosovës, e as në dëm të Malit Zi. Dhe ka mundësi për një gjë të tillë. Dhe kjo duhet bëhet domosdoshmërisht. Mendoj që ka munguar vullneti politik në Republikën e Kosovës, institucional më mirë, i koalicionit qeverisës, i Hashim Thaçit dhe Isa Mustafës, në mënyrë që një gjë të tillë ta bëjnë. Sepse kjo kishte më qenë çështje edhe e zgjidhshme, edhe e menaxhueshme. Për sa i përket zajednicës komunale me shumicë serbe, ajo u dëshmua nga gjykata kushtetuese, nga akt vendimi i gjykatës kushtetuese, se një marrëveshje e tillë po të zbatohej rrezikonte ta shkelte Kushtetutën e Republikës së Kosovës në 23 nenën e saj. Që nuk kupton, kjo marrëveshje në disa prej pikave të saj e përmbyste rendin aktual kushtetues të Republikës së Kosovës. Dhe shumë mirë që kjo marrëveshje u ndal përmes protestës, organizimit qytetarëve dhe përmes qëndrueshmërisë së deputetëve të opozitës në Kuvendin e Republikës së Kosovës. Zbatimi i saj do ta shkatërronte përfundimisht idenë e Republikës së Kosovës si republikë dhe shteti i pavarur dhe sovran. Dhe në këtë drejtim, një marrëveshje e tillë, një kreaturë e tillë institucionale nuk mund të instalohet dhe implementohet në Republikën e Kosovës, sepse kjo do të nënkuptonte zhbërje të Republikës së tillë. Tash, çka do të bëjmë ne? Republika e Kosovës, domosdoshmërisht, duhet të jetë një republikë e cila, sipas kushtetutës aktuale, i ka dy parime fundamentale. Parimi i parë fundamental është uniteti i territorit, institucioneve, pro karakteri unik i republikës. Dhe parimi i dytë fundamental është barazia qytetare. Të dy ato shkilleshin me marrëveshjen për zajednicën. Dhe në këtë kuadër ka hapësirë të mjaftueshme në mënyrë që Republika e Kosovës të bëhet republikë qytetare të barabartë. Për sa i përket pakicave që jetojnë në Republikën e Kosovës, natyrisht që duhet të aplikohen të drejtat e tyre që lidhen
me konventat dhe standardet e ligjet evropiane për të gjë. Kemi raste shumë të mira në Evropë, mund t'i aplikojmë ato, t'i përshtasim natyrisht për Republikën e Kosovës, dhe kjo do ta zgjidhë këtë çështje një herë për gjithmonë. Për sa i përket tash ndërhyrjes së Serbisë, kjo do të përfundojë një herë për gjithmonë. Çfarë do kontrolli që Serbia ka përmbi pjesë caktuar të territorit të Republikës? Do ta bëj, do ta shfrytëzoj këtë për ta shkatruar dhe për ta pamundsuar Republikën e Kosovës. Po, dhe institucionet qendrore të Republikës së Kosovës duhet të angazhohen në dialog, debat të hapur, demokratik me qytetarët e Republikës së Kosovës, me pjesëtarët e pakicës serbe, të pakicave tjera, në mënyrë që ky dialog të krijojë dy të mira për Republikën e Kosovës. Të jetë dialog për zhvillimin ekonomik, pra që të flasim bashkë si qytetarë, se çka duhet shteti të ndihmojë atyre në mënyrë që ata të mund ta zhvillojnë bujqësinë e tyre, ata që janë bujq, ndërmarrjet e tyre, ata që janë ndërmarrës, industritë e tyre, ata që janë punëtorë industrie, dhe në anën tjetër, kjo do ta garantonte edhe integrimin, edhe barazinë e qytetarëve. Pra një integrim i cili do të ishte integrim i bazuar në bashkëtesë dhe bashkëpunim, e jo të ndarë kështu në pjesë caktuar Kosovës, ku një pjesë është e kontroluar nga Serbia dhe pjesa tjetër është e kontroluar nga institucionet qeverisë të Kosovës. Po, dhe tek ushtria? Edhe për ushtrinë e Republikës Kosovës, është domosdoshme që ne për të bërë shtetë sovran, për të finalizuar një pjesë të sovranitetit tonë, të kemi kapacitetet tonë ambojtë. Dhe natyrisht që kushtetuta Republikës Kosovës duhet të ketë mundësin dhe të krijojë mundësin që ajo të amandamentohet për t'ju lënë hapësirë zhvillimeve pozitive në Republikën e Kosovës. Aktualisht ne kemi një pamundësi amandamentimi, sepse për të amandamentuar kushtetutën e Republikës Kosovës duhet domosdoshmërisht me leje edhe në Beograd. Dhe mendoj që ky mekanizëm kështu, edhe nëse ka qenë qëllim mirë kur është propozuar, po shihet që është mekanizëm që shfrytëzohet për ta bllokuar Republikën e Kosovës. Dhe kësaj duhet ta gjejmë zgjidhje, sepse nuk mundet Republika e Kosovës vazhdimisht të mbetet peng e vullnetit Beogradit. Kjo është një vështirësi e rrezikshme që do ta krijojë nga Serbia. Është më smiri që të gjithë. Natyrisht që duhet ta bëjmë një ndarje të qartë të interesave dhe hapësirës në mes të serbëve të Kosovës dhe Beogradit. Për sa kohë që Republika e Kosovës duhet të jetë shtet i barabartë për serbët që jetojnë në Kosovë, qytetarët e Kosovës. Duhet të jetë shtet i cili u afrimon atyre të drejtat dhe pozicionin, Republika e Kosovës njëkohësisht duhet të jetë shtet e cila bllokon 100% çfarë do ndërhyjë të Serbisë në Republikën e Kosovës. Dhe mendoj që kështu zgjidhet kjo çështje. Serbët e Kosovës duhet ta kuptojnë që as ushtria e Kosovës, as policia e Kosovës, as gjykatat e Kosovës, as një prej institucioneve të Republikës së Kosovës, as nuk janë të huaja për ta, e as nuk janë kundër tyre. Mirë, po këto janë edhe për të mirën tonë të përgjithshme, për mbrojtjen tonë, për sigurinë tonë, për drejtsinë tonë dhe natyrisht që janë për ta parandaluar shkeljen e Republikës së Kosovës nga Serbia. Po, si e shihni bashkëpunimin me bashkësinë ndërkombëtare, veçanërisht me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dhe si e vlerësoni bashkëpunimin e deritashëm me ta? Po, mendoj që Shtetet e Bashkuara të Amerikës, veçanërisht Vendet e Bashkimit Evropian, miqtë tonë ndërkombëtar, kanë pasur një rol shumë të rëndësishëm në zhvillimet politike në Kosovë, që prej luftës e deri te shpallja e pavarësisë, ku e kanë ndihmuar në forma të ndryshme Republikën e Kosovës dhe për këtë jemi falënderues. Konsideroj që Kosova duhet bëhet një shtet sovran i cili ka mundësi dhe aftësi partneriteti. Gjë që me këta politikanë të varur nuk bëhet asnjëherë. Pra kemi parë se si sillen këta, çfarë do miqësie dhe çfarë do vullneti të mirë e qëndrimit të mirë që ka pasur ta zëm Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ka shi shqiptarëve dhe Republikës së Kosovës, kanë bërë që mos që ta privatizojnë atë dhe ta shndrojnë në një përkrahje personale për ta. Ndërkohë që përkraja, sa herë që ka qenë ajo, në çdo kohë dhe në çfarë do forme, ka qenë përkraja për Republikën e Kosovës dhe për shqiptarën përgjithësi, e veçanërisht për Republikën e Kosovës edhe shqiptarën në Kosovë prej vitit 1998-99 tutje. Dhe në të drejtim, ka mundësi që kjo aliancë të ngritet në një stat të ri. Republika e Kosovës dhe shqiptarën përgjithësi nuk kanë nevojë të gjejnë aliat të ri, sepse i kemi aliatët edhe të sinqertë edhe të mirë. Por duhet aliancën tonë ta ndërtojmë në terma të ri, në të cilat ne bëhemi partner, edhe të besueshëm, edhe të mirë, dhe të bashkëpunues me këto shtete. E jo që t'i keshë përdorim këto marrëdhënie të mira të popullit shqiptar me Shtetet e Bashkuara të Amerikës në zemë,
për interesat ngushta personale edhe politike të njerëzve të caktuar në Prishtinë. Po, çfarë pritni dhe si e pritni pra përfundimin e zgjedhjeve, procesit të zgjedhjeve dhe a besoni se të gjitha partitë politike, po edhe ju si vetëvendosje, do të pranoni rezultatin e zgjedhjeve cili do qofte? Varet se shkojnë zgjedhjet. Natyrisht që procesi zgjedhor është jashtëzakonisht i rëndësishëm dhe kemi parë të jetë shumë i lëndueshëm në të kaluarën. Për shembull, i kujtohet vitin 2010, ty ka pasur një vjedhje industriale do të. Sipas vlerësuesve dhe monitoruesve të Bashkimit Evropian, dikon 38% të votave qytetare i është ndryshuar drejtim. Pra është cenuar vullneti i qytetarëve votues. Në këtë drejtim konsideroj që në këtë proces zgjedhor Lëvizja Vendosja është shumë më e përgatitur se sa që ka qenë të kaluarën dhe ju e dini që edhe në vitin 2010 dhe vitin 2014 garanti i vetëm i një procesi zgjedhor ose pamundësimit dhe identifikimit e publikimit të vjedhjeve dhe shkeljeve në procesin zgjedhor ka qenë Lëvizja Vendosja. Natyrisht kapacitetet tona kanë qenë atëherë shumë të vogla, dhe rrjedhimisht kemi bërë atë që kemi mundur. Tash kemi mund të bëjmë shumë më shumë dhe ta bëjmë të njëjtën gjë në mbrojtje të votës. Mirë, po njëherë po them, është përgjegjësi ekskluzive dhe domosdoshme e institucioneve të Republikës, KQZ-së dhe tjerave që merren me këtë proces, që ta garantojnë që vullneti i qytetarëve të mos deformohet. Në momentin që ky vullnet deformohet, atë nuk mund të flasim më për demokraci. Dhe ka një vullnet të jashtëzakonshëm të partive të angazhuara në manipulim vote që një gjë të tillë ta bëjnë prapë. Nuk po them këtë si informacion, po e them si përshtypje e përgjithshme që ne dinë edhe qytetarët e Republikës. Ne do të angazhohemi me komisionerët tonë, me vëzhguesit tonë, natyrisht që ta bëjmë një mbrojtje sa më të mirë të votës, dhe në këtë ka shkëlqyer Lëvizja Vendosja në secilin proces dhe vazhdimisht ka qenë edhe më e mirë. Një prej arsyeve pse unë mendoj që nuk ka pasur shumë vjedhje të votës në vitin 2014, ka qenë angazhimi i vetëvendosjes në vitin 2010, e cila i publikoi shumë për mekanizmave dhe mënyrave se si vjedhet vota dhe keq përdoret vota në Republikën e Kosovës. Mirë, në bazë asaj që po thoni se në vitin 2010 ka qenë më keq, 2014 ka qenë pak më mirë, sigurisht që në 2017 do të jetë edhe më mirë, pasi edhe vetë thatë se do të ketë numër më të madh të komisionerëve dhe sigurisht që paraprakisht besoni se do të ketë një proces më të mirë se zgjedhjet e kaluara. Ne do të angazhohemi për një proces më të mirë se sa zgjedhjet e kaluara. Konsideroj që gjatë vitit 2014 ka pasur një fenomen tjetër i cili natyrisht duhet të adresohet, pra nga vjedhja e votës ka kaluar në blerje të votës. Dhe mendoj që ky është tregon se si këta që kanë qeverisë vendin dhe parat që i kanë vjedhur nga buxheti, nga pasuria publike në përgjithësi, se si i kesh përdorin pastaj për blerë vota në mënyrë që ta vazhdojnë jetën në pushtet për vjedhje më shumë para. Dhe mendoj që ky cikël vicios në cilin e kanë futur Kosovën do të ndërpritet dhe do të ndërpritet më 11 qershor. Pra, duhet të aprishin pazar. Këtyre koalicioneve jo parimore duhet të aprishin pazar, që i bëjnë edhe për Kosovën, që i bëjnë edhe për vete, që i bëjnë edhe me gjitha pasuritë resurse që i kemi. Pra këta janë mendësi pazargjish, tugjarsh. Këtë mendësi duhet ta shkatrojnë njëherë për gjithmonë politikë. Dhe mendoj që Lëvizja Vendosja është garanti që do ta shkatrojë këtë mendësi të tugjallëkut për ta sjellë një mendësi qeverisë, e cila është demokratike dhe e cila nuk kupton qeverisje për të mirën e përgjithshme, rrjedhimisht për secilin qytetar, e jo pazare për interesa personale. Si e sheni koalicionin e ardhshëm qeverisës, me kënd, nëse themi përshtypjet, çfarë janë përshtypjet, edhe çfarë janë parashikimet, me kënd do të bashkëpunoj Lëvizja Vendosja, si koalicion? Shri, këto natyrisht që do të apresim edhe rezultat në zgjedhjeve në njërë që të shihet më qartë se si do tjetë aj rezultat, natyrisht që ne jemi duke punuar që Lëvizja Vendosja dele para, dhe në këtë drejtim pastaj Lëvizja Vendosja ta themeloj qeverinë e re. Ne e kemi dëshmuar dhe të kaluar në besoj që ne te e keqa nuk shkojmë, por jemi të gatshëm gjithë ata që duhen të vinë të mira, që t'i presim dhe t'i pranojmë. Dhe në këtë drejtim konsideroj që e njëjta gjë do të ndodhë dhe pas tyre zgjedhjeve të 11 qershorit. Lëvizja Vendosje do të jetë aty për të bashkëpunuar me ata që ja duan të mirën Kosovës dhe të cilët kanë interesim për një gjë të tillë, pra që mund të jenë nga subjektet ndryshme. Mirë, po tash për tash një bashkëpunim i tillë shihet kogja i vështirë për shkak të këtyre barikadimeve
të cilat janë edhe jo parimore, po në anën tjetër janë edhe synimin e kanë jo të mirë për Kosovën. Mirë, po e kemi parë që pas rezultatit zgjedhor, natyrisht që ka plot njerëz që ndryshojnë mendjen dhe shprehin interesim dhe gatshmëri për të bashkëpunuar dhe lëvizja vendosje do të jetë aty, e cila me programin e vetë dhe alternativën qeverise, do të jetë e gatshme që të angazhohet për të ndryshuar Kosovën. Pra do të bashkëpunoni me dy grupet, edhe me koalicionin PDK AKNISMA dhe me LDK AKRN. Klani pronto duhet të çrënjohet nga institucionet e Republikës. Kjo është vije kuqe. Nuk mund të qeveriset Kosova për të mirë me klanin pronto në krye. Dhe këtë du të adin gjithë. Kushdo që mendon se të të ndryshoj Kosova, duke bashkëpunuar me klanin pronto, në fakt është duke e thëmë vetëm një që. Po duhet të bashkëpunuar me klanin pronto për të ndryshuar pozicionin personal. Dhe po, klanin pronto u ofron njerëzve edhe pozita, edhe para. Më tapër të sheni pra lidhjen demokratike të Kosovës dhe AKRN koalicionin? Po, për këtë do të flasim pas zgjedhjeve, natyrisht, ku do të jetë më qartë se çfarë forma të bashkëpunimit janë të mundshme dhe për cilat ka vullnetum, po them prapë që ne të e keqja nuk shkojmë. Nëse ata duan të vinë të e mira, jemi dakord të do të flasim. Po, Visar, faleminderit shumë që ishit sonte në intervistë në RTK. Faleminderit shumë për këtë. Shkues të nderuar, faleminderit që na ndoqët, natën e mirë.